Gjukata e Vlorës ka dhe këtë të djelë masat e sigurisë për të akuzuar i të arestuar gjatë operacionit outdoors. Gjatë sancës të cila ka zgjatur dy orë, Gjukata e Vlorës ka vlerësuar të lishëm arestin, dërsa ka vendosur masën e sigurisë, arest në burg për dritan kociraj, arestuar dy dit më parë në fshatin kropisht dhe i dyshuar si i poseduesi i shtëpisë barit në këtë fshat. Gjukata ka vendosur një mas më të letë për 4 punojnësit e osha e të arestuar. Niko Dima, Florian Qaushaj, Edmond Begaj dhe Gentian Metushi i shpëtojnë burgut pasi gjatë seancës, gjukata e vlorës ka vendosur masën më të letë për të akuzuarit në në argumentin e mos përfshirjes direkte në njarje kriminale. Da i tyre gjukata ka vlerësuar se nuk ka provat të qarta për përfshirje direkte dhe është shmuar qëndrimi i tyre në ares shtëpia. Në kërkim për këtë rast janë edhe dy shtetas të tjerë të dyshuar si pronarët e banesave ku ushtrohoj aktiviteti kriminalë.